Vëllezër, motra të nderuara që se tani edhe po jepet live pasit. Ne sot kemi ardhur me taku. Pasi është bërë operacioni i Brihanit, çdo gjë ka dalë me sukses, kuptohet. Operacioni ka qenë i vështirë, si ka pas bëj me njërin sy I cili Allah, bajnë be njerëzit sytë e ballit. Është shprehje. Po. E shqiptarëve edhe bajnë be sytë e ballit. Aq shtrenjta janë, kuptohet. Si është ajo shprehja? Që thëtë dhe kujtja ka mungu dashurit e ti, Pa I doroj paraq. llogarit sa pesh ka në organet syrit, t'hap botën, shef nanën, shef babën, shef... Është aq e kuptueshme sa mos më I pas syt, po më I mbyll syt për 1 minutë. Po mirë, dakord kjo pjesa, ishte pjesa me parapri rreziku, se njëri ku njëri sy, se të dy mjekët që thanë ai sy nuk ka shpëtim. Problemi ishte mos kalotet tumori, se ishte agresiv, mos kalotet e syri tjetër, që konstatoshin që e ka të pasur për moment dhe mos kalotet në tru. Kjo ishte më jeta. Ishte dhe jeta gjithë. Po. Por të them pak optimizmin, si kjo ishte një si lloj rezumeje. Tani të paktën ka kaluar rreziku kryesor, kuptohet syri I Brihanit njëri nuk mundet dot që tu rehabilitonte apo tu shëronte, por të paktën operacioni ka dalë me sukses. Nuk janë fjalët tona, ne tani kemi ardhur, trokasim, edhe ta takojmë babin, mamin, edhe Brihanin vet, si do. Hajde, Ti e morë më shumë me rastin, të lutem. Hajde më burr. Të lutem, no. Mirë se erdhët. Si e? Hajde, si jeni? Bled, si e bled? Bledi. Bledi. Si jeni? Mirë. Urdhoni. Kemi ardhur kështu si papritmas, po. Po, ju shumë faleminderit. Ma Ma mirë të vogla, hajde. Hajde. Urdhë, futë bre. No, si e? Elvis ti kishim ek ma misma. Hajde. Mos I hiq më burrë, mos I hiq. Nane, si e? Mira? Mirë, si keni kënë? Mira? Mashallah. Si e unë? Mira? Hajde më zërë. Mirë si u gjetëm. Mirë si u gjetëm. Herë tjetër inshallah shihemi për mirë. Inshallah. Gjërat vështira, gjëra si kjo që na nodhi. Inshallah shumë. Po bukurosh. Bukurosh. Inshallah sa I mirë. Ja. Që dhe bësh sprova shumë në dhoja, janë, ku digj, se kuptoj fare, janë ca gjona që duken si gjona të vogla, po Jo, momenti ku kena shku, I gjohë shumë e vogël. I herë në fillim, ajtë pishe 5 muaj e qumë, ama se ka glebe, s'ka problem hiqë. Okej. Që 8 muaj, po të njëtën ma bet në spital, sa ku shkoj 1 vjeç e gjys, se I ikte sy. se kapën dhe ato, nuk e kuptu, në? Ja, ku shkoj 1 vjeç e gjys, të ta bëjmë kështu. Mirë. Fal Zotit erdhë kushërina ime, e pa në kështu erdha, një dhonë një kështu, mi klinik atje, lanë takim. Mirë, vetëm thjesht për sy, unë se ikën, si qute, Pa shkun men fare, se qa Po, bënë. shka atje, që ku më tha. Të prit të qeshët, nuk e ke parasysh, ama se sy, dhe syze nuk ka probleme, se nuk ka një gjë e modhe. Fiks. Kur, pashëm, ngilin kështu. Ngilin si tabit qashëm. Kur, tha, nuk shef. Që të thonë me? Nuk shef, që po thu thash më burë? Nuk shef, jo, si u majtë kishte, nuk shef, orë thash, e jem vete thash ti? Zemër babit. Edhe, po, edhe, kur në, orë tha ke ka të marrë, që të marrë, thash thutim, burë thash, se përna I shmenit. Kur tha, u fika, ku ti thonë u fika fare, orë ti tha urgjentisht, tha do të me qu, për Turqi, tha, se këtu s'bëhet, tha, ky lloj operimi, tha, nuk bëhet, tu, që tu thonë? Shtek dhe qanë. Po, edhe thanë Turqi, tha, 3 veta, tha, janë me këtë lloj që futen. E kupta, tumor kot, shasipsha dum fare, normalisht. Je shoku fare, burr. Ta pasaporta s'kishin, I di bë pasaport për ditë, u nisa unë kështu. Bile u nisa me makinë se as çuni nuk e shifsha data burr.
Shkum atje pastaj. Fali është i herë për zotë, se unë e kam shku kështu, e kupta, jo, më mërë në i gjo, po shqyr, edhe ishte dhe shpejt, që ishte urgjente, që jo me i bo para kohë e gjonat, e unë... Edhe neve vllai im na zë sikleti nga herë ju e pat kur nuk futet edhe Briani, sa raste tjera ishin detyruar bëjmë 4 për herë se siç ishte rasti juaj është rasti tjetrit dhe neve shqyr Zotit nuk na keq kuptojnë se sot tjetri po mirë nuk kupton para pse më shef mua edhe gjithë secili po llogaritet vetit, e kupton? Edhe ne vemi nga herë vështirësi, ç'a të bëjmë, si t'ja bëjmë, i udhim të katër. E kupton? Inshallah Zoti para, si më thon, ne mbrapa që munojmë të bëjmë sa më shumë se dihet Shqipëri, jo vetëm ju, po 90% e njerëzve me zonë i hallit tim çfarë të bëjnë? Valla ashtu është. Nuk e çavon se Jo, na urinat na lëmë shumë. jo, ma është detyra jonë. Na bëhet një gjë shumë për mua. Kjo është problem Zoti. Amin. Ju gjithë bira se ata që na kanë dhënë nimet. Zoti i Ma nderoj. juj. Zoti i nderoj. Kjo është problem Zoti dha atyre. Amin. Për të mirat edhe në s'kemi sa të folim më. Ai që jep sot, nesër mund të ketë hall vet. Lidhna prapë për atë. Nesër pas Na nesër. kanë ndihmuar edhe njerëz tjerë na kanë ndihmuar kështu, edhe kuraja, edhe njerëz tjerë për zonë na kanë ndihmuar. Fjalë mirë është jo. Na kanë ndihmuar edhe njerëz tu dhon kështu të hec. Po faleminderit shumë, për zot shumë faleminderit. Atje e futën direkt, ë? E futën kështu. Po edhe ai doktori shumë i kështu i mirë, nuk ishte një çeti përgjithësi, jo, Vjen ai mjeku mirë atje të vjen. jo, Edhe i kanë dhe Jo, kushtet e parashuara. kanë qenë atë rrolla ata që mund ta bëshin këtë ndërhyrje. Hajde, Jepi çik do ta hutojmë me një gjone. Ja ku e kam, ja. sharr. Na, Briani. do vish çik. Daj. F muaj. hajde daja këtu se daj. Hajde. Mashallah. Sa e bukur. Da, te morite, ha? Mashallah. Mund të ta dëmtoj syrin? O bardash. Klasat e plagës. Jo, nuk e, po normal se me prek në hasbot fjalë që Me prek po. ti. Edhe kjo do ka pa kujdesëm. Po shumë, më kam gjithë ditën. Detyrisht më kam gjithë ditën. Acarorë do ta hekim më shumë të punë. Forca mami ka zonë sprovë më dhe Zoti dhom durim. Ai javë sta me jam me fashë, po kur mana ai pa fashë. Jo, më se edhe ne vetë në shohim dot. S'e në shoh. E mja konuzja vetë se unë nuk e maj dot. Se përballoj. Po, është një më duket Gjithë stafin me janë gjithë sa problem Zoti. që quhet si do kur ka bëshin bisedë janë sy kështu. Po, është syri biologjik, por problemi është që pse edhe dikush tjetër që unë e njoh ka pas një sprovë tillë, dhe ato mandej ndryshohen me kalimin e kohës sepse duke u rrit fëmia edhe zmallohet edhe syni deri në një moment që vendoset një. Dhe ai ka aftësinë me Syri biologjik do thotë që një syrin tjetër. Po është komplet si syni real. Një syrin tjetër, lëviz si mas. E kupton dhe çdo kush nuk e ka iden çka ka nos. Shpirti i vogël ti, mashallah. Aktualisht është arrit deri këtu nga shkenca që ngjas si syri jo, edhe nuk e kupton njeri, por nuk është se shef. Ashtu ta bëjmë për sa Dhe është i lvizshëm, kur të rritet kë, kush e di ça shpik deri atëherë. Po inshallah është jetë gjatë, se me jetën s'ka si gjë. Unë edhe e jap, se mos më hyn punë. Me jetën, ja, nuk ka arrit vlla shkenca deri aty të paktën me ça, më thonë mjek. Unë shtimin edhe e jap, se Normal, s'ka si problem, çdo unë prind. jam rregull të shih. Si çdo prind, vlla. Nuk kam për ai ti. Nuk ka arrit thonë shkenca akoma. Që mos don ngjaj pamja tamam. Po mirë, nëse do bëhet ajo. Që ka shumë i bukur. Mashallah, sa Në atë aspekt O Brian, është në rregull. Pastaj do ecën shkenca ndoshta edhe mund edhe të bëhet në i lidhje Inshallah. aty edhe robi. Inshallah. Po me kalimin e kohës si çfarë një herë po bëhen gjithë gjonat. Inshallah, ndash Zoti nuk humbet shpresa asnjëherë. gjithë problemi ishte që mu heq dhe mund të hiqet. Problemi është me heq specialisti. Dhe mu më tha vetëm 2 janë në Turqi, cilët merren me diçka të tillë. Po më dërgoi mua adresën e Instagramit, atë që të ka dërguar edhe ty. Po, jo më bëni përshtypje ty Zoti. Si më thon, po marr. E, po pse vetëm xhaxhi visit mu? Po çfarë si di? Me për dhe mund e pistoleta në gjane. Ja, po do t'ja gjesh ti. Zemra vogël, mashallah. O Brian, mashallah, inshallah ka jetën.
Mora vesh I ke pas edhe fatkeqësi përpara. Unë, fatkeqësi, ai shumë, Po ke boj vepër të mëdha, më thanë që ai shumë sa nuk e ke. ty Zotit të gato. Para 2 vjeç, i ka dhe I vlla, 43 vjeç. Inshallah I xhenetit. Kalon 3 fëmijë, Po pra kjo ishte. unë edhe munohem, të shkoj edhe në punë, mas dite. Po pra mora për vesh vllai. kjo ishte gjë e mëdha që bëjshëm. Aty Zoti Edhe ajo është, mos sa harroft kurrë mo. munohem për se të shi vlla, nuk I thonë, Zbat gjakuj. është gjëja modhe, po. I gjo po ta them që nuk e kam ditë. Neve po pas më shif më aq bukur mashallah, si trit. Neve u lidhëm për Brian. Po neve e kemi me merat punën e time. Kështu që edhe ne do shohim si me thon kontributin ton për jetimet. Me ty e ka mër Xhaxhivis, me ty e ka. Bukur? Po. Se Xhaxhi Siti nuk di mu për shtat me fëmijët. Unë zi. Fëmijët është Xhaxhivis. Kujdes. Xhaxhisiti ka rrit më tepër se Xhaxhivisi në fakt po. Dhe ty halal ta bëv Zotit që kujdesesh, do thush ti është obligim, po mirë, por jo të gjithë e bëjnë. E di, Kupton? e di. Ke sakrifiku edhe nuk Inshallah ke e rrit. Zotit marrë. Amin. Amin. Nuk ke rrit vetëm tu edhe në fjalë, por rrit edhe fëmijët e Ty për vllajt. kalamaj. Kjo është gjë e madhe shumë. Që Kjo është gjë e jashtëzakonshme valla. Ti e kupton se të ka ra barra që robi pas mundësi do nimoj gjithkënd, po jetimët kanë një status më të veçantë për shkak se ai që mund të punojë më shumë ka ndru jetë. Po. E kupton? Ti po e sheh vet, po edhe ne e kuptojmë, edhe e kemi pa ke familjet që kanë jetim, ne I kemi dhënë përparësi mbi familjet e tjera, për shkak se mungon burri, edhe nënës I bjen bara, me u bë edhe babë edhe nënë. Jo, shumë e rëndë. shumë e rëndë. Përveç asaj që I mungon fëmijës me thonë një herë, se fëmia ka në shpirt me thonë dhe babë dhe nënë. Po, ashtu është. Fëmijës I ikën nga fjalori me thonë babë. Që këtu është I sprove modhe në atë familje. Me që nuk edhe sprova ekonomike, sprovat e ndryshme që janë. Dhe tani ne si shoqëri, po su solidarizum ne për këtë gjë, ne kemi marrë fund pastaj. Ju boshi hajër o Zotit. Po pa gjë secili, mu s'm ka vdek baba, s'm ka vdek I rob, dhe jam rregull, ne kemi marrë fund, jemi bërë si kafshët pastaj. Nëse unë jam I sigurt, do Zoti rritet I çik ekonomia ju do jepni një gjë të vogël, a? Pas bëhet fjalë. Kjo është bashkim se robi e një vetë për krajen. Ne do për kraj një tjetër. Është shpreha. Një të vetë kur të rritën do për krajin. Ti e ke numrin e Sidit për punën e fëmijëve të vllajt. Do t'ja çosh sa dhëna, do të lidhesh, edhe do të përkrajmë dhe ne sa mundim. Faleminderit shumë. Mirë, Amin. ka ra tani bara Brihanit, po imagjino edhe bara që ke për ato. Sa të kemi mundësi, do të gjendem edhe për çështjen e fëmijëve që ka I, inshallah shpirti një ndërçov Zot. Ne sa të jemi gjallë, do të jemi afër një tjetrit. Tani kur ndodhi sprov, gjithë mërzitemi, por mundet dhe nga ajo ngjarje që ne të morim bekimin. Tani unë kur të them për fëmijët e vllajt, ti do thosh unë si vllaj kam obligim, po ti çdo. Unë du bekimin e jetimit. Gjora që thu. Por edhe ne çik problem për Faleminderit, unë. Ore, di që është me përkraj jetim nuk Ata janë- ata ka si këtë janë botë, o vllaim. Si di e din, nuk e din këtë botë që jetojnë. Kuptohet mas respektit nënës, të babës, të afërmeve se këto. Këto nuk e zëvendëson kush. Por nuk din këtë botë të ketë gjë më të bekume dhe më të nderuame se sa të përkrash jetim. Kështu që ne shohim si gjë shumë të mirë, edhe jemi ne kur na vjen rasti me jetim, ne I vëmë direkt dhe mrjesht parë. Sepse pastaj kur os mundje s'ka lidhje më me jetimin, Smunja të merë, nuk ka më je jetim si jetim. Smunja është e barabartë për gjithë. Por kur vje puna për shtëpia, për pensione, për gjona, jetimi ka vendin e parë. E ka prioritetin. Dhe shqyr Zotit bashkë me ato që jemi bashku për këtë të mirë, dhe ato e kuptojmë vlerën e kësaj pune. Jo, Kështu që mos nguro vlla, nuk do ta mbyllim ke Brihani këtë punë siç e kemi nisë, po do shohim si Po, dhe pjesën e përkrahim. Ne të gjitha jemi vëllezër, jemi shqiptar, jemi këtu për të Zoti ja pruft marrë. Zoti herë tjetër inshallah na bashko për të mirë. Ashtu qoftë. Ashtu qoftë. Keni sprovë të modhe, Zoti ju dhon durim.
Papi do na japësh leje. Ju Vet. shumë faleminderit, tash ju jeni. Po ikim se kena edhe punë tjera. Herë tjetër do vim ne me durët plot. Sa dhe një erdhë me kështu, a ikim sot, a ikim e kishim plan marrë dje, erdhëm sot, mas del nën. A inshallah i xhenetit, inshallah kjo jetë gjatë, kja rëndësishme. A i ku mua për faktën ky. Punë e Zotit. Mirë pafshim. Shnet. Mos pafshi keq më inshallah. Zoti, inshallah ju rujt në juve. Natën e mirë, mirë pafshim. Brian, paqim gjemël. Paqim. Paqim nata, po ne me dojë gjagjit. Paqim. Hamash. Shumë faleminderit. Shëraf, shumë faleminderit. Shej shaf, faleminderit. Ledrit, shumë faleminderit. Zoti ju rrit, tonat mirat. Faleminderit shumë. Mirë pafshim. Shumë faleminderit. Numrin e kam. Po. Më shkruan. Po. Mirë pafshim. Shumë faleminderit, tonat mirat. shumë faleminderit. Mirë pafshim. Gjemër. Paqim. Paqim. Mirë pafshim, tonat mirat edhe ju, Zoti ju rrit. Mirë pafshim. Shnet, as i gjamur burr çfarë thu.